është të fundi vitit dhe një tabele mërtimi në njëren për i rrugën zonë e shkozeti që i përket lagjës nëmër 14, duke si ku të fëtoni një banket nga ato që i organizohen për feset e fund vitit. Kjo ndjesit fërësot kur vëren se tabela rrugës shënon, mikëpritja dursake. Por pasi shikon me lësi, vërtesh gënjesh pasi kjo rrugë me këtë emër të shpije një banket të veçant të një ndotje makabër mes lagjës banuar në breg të kanalit të ndotur, që gjashira me mbujzonën me ujra shiu dhe ujra të zeza, ndodhët përher një grumull plehrash me një impakt të, të vogën në shëndetin e banorve. Beturinat e mbledhur janë një mishmash i vërtet, mes të cilëve shuhën dhe hedhi objekte shmetalike me ngarkesat të ndryshme që përmajnë substanca kimike të dëmshme për shëndetin e banorëve. Duk u njësur nga sasia madha në beturinave që të kompozohën gjatë ditës të hedhur e jashko është të plerave, edhe në përlagjit të ndryshme qytetit dursit, vërenë se masë sasia shë për afert me grumullimin e beturinave që të kompozohën dhe digjen në tyrën Dhe ku shdo në për këtë fakt ndotje graduale që ndodhë gjdo dit dhe në shumë zona të tila. Dhe me gjithë se shumë për ekologi në qytetin tonë të bugru bregdetar, si dhe turizmin, pamit të tila duke një ironike dhe dëshpëruse, deri dhe cinike.